25 shkolla të komunës së Gjakovës u bën sot pjesë e ekspozitës Arti, ripërdorimit, e cila u organizua në kuadër të fushatës për ruajtjen e mjedisit Eko-Gjakova. Është viti 5 që organizojmë Gara dhe Eko-Gjakova. Kundzoncat e komunës Gjakovës mund të thonë që është shembull për gjithë qytetet e Republikën e Kosovës. Përmes këtij aktiviteti në foajen e Pallatit të Kulturës u ekspozuan punime të ndryshme kreative nga ana nxënësve tan në bashkëpunim arsimtare të tyre. Dëshiroj që secili nga nxënësit këtu të kenë pjesë më të veçantë fushën e ambientit për shkak se patriotizmi dhe dashnia për vendin fillon pikërisht aty. Nuk është era parë që Gjakova lën ndjesinë e mirë në promovimin e vlerave të një mjedisi ekologjik dhe kjo vërehet me rezultatet e arritura qoftë në fushën e menaxhimit të mbeturinave, qoftë në promovimin e projekteve që ndërlidhen me trajtimin e mbeturinave, riciklimin e tyre etj. Ndërkaq nxënësit pjesëmarrës treguan për materialet që kanë përdorur për punime. Së bashku me arsimtarin e Artit i kemi përgatit disa punime, ku kryesorët janë vajza me vatë perle, Albert Einsteini e të tjera. Te punimi Albert Einsteinit, ku kam qenë grupin kryesor, është përdorur pjesa kanvasit si pjesa kryesore, ndërsa pjesë të tjera janë pulla, pjesë me qese, pjesë me lego, lojra të ndryshme të fëmijëve, të cilat i kemi reciklu që nuk i kam përdorë mu. Në përmbyllje të fushatës Eko-Gjakova do të shpallën fituesit e kësaj ekspozite.